يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الحمد لله الذي نصب على وحدانيته من آيات ومخلوقاته دليلا ووعد العاملين محسنين ثوابا جزيلا. أحمد سبحانه وأشكر وأتوب إليه وأستغفر وتوكل عليه وكفى به وكيلا. وأشهد أن نبينا محمد عبد الله ورسوله صلى الله على آله وأصحابه وعلى من سلك نهجه إلى يوم الدين أما بعد. تندروا لزر بسمتال e këshilloj vetën dhe juve që t'ja kemi dronë Allahu Dhul Gjelal kudo që jemi. Mos na mashtroj jeta e kësaj botës, e cila një ditë është për ty e një kundërteje, të bëmi nga ata të cilët ecim rrugës të njerëzve devotshëm dhe sinqert, dhe mos të vi vdekja pa qenë të përgatitur ne dhe të na gjej në rrugën e Allahu Dhul Gjelal. Allahu i madhërisëm në librin e ti thëtë: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. الله ju ka bo obligim që mi qu emanetet në vendin e vet. Njëndër emanetet e shenjta në jetën e kësaj bote, dashur vëllezër besimtar, që ne duhet ta çojmë në vend, është edhe edukimi i fëmijëve ton. Edukimi i fëmijëve ton në etikën, moralin njerëzor dhe atë fetar për cilën na mëson feja Allahu Dhul Gjelal. Andaj, sot me lejen e Allahut Dhul Gjelal, së bashku me juve, do t'i shpalosmi edhe pjesën e dytë të këshillave që Allah Lukmani i urt të birit të ti, këshillat të cilat mbeten të paharuara, që zbritën nga qiellit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe u shkruajtën në librin e shenjtë Kur'anin dhe mbeten si këshilla, si model më perfekt për gjithë ata baballar, për gjithë ata baballar që janë të mirë dhe dojnë që nesër të kenë vlad në jetën e kësaj bote dhe në botën tjetër e vlad të kharit. Ja buneje aqimi salate wa amur bil marufi wa nha anil munkar o sbirma e sabek i në dhalike min azmil umur. O birim fale namazin, urdhra për të mirë, ndalon nga e keqja, bën sabër në këtë dunja me gjithë atë çfarë të godet, dije se kjo është temeli i çdo gjëje. Lukmani alayhis salam i drejtohet birit të tij duke i treguar një ndër shtyllat kryesore, duke i treguar o bir jem se nuk ka xhenet, nuk ka fe pa këtë shtyll, pa namazin, andaj fale derisa ti je gjallë në jetën e kësaj bote. Wa amur bil marufi wa nha anil munkar, dhe i tregon me një detyrë të shejtë që çdo musliman duhet ta bëjë në jetën e kësaj bote, e që pjesa e madhe e dietarëve e kanë llogaritë se kjo është shtylla e gjashtë e Islamit, ajo është me urdhru për mirë dhe me ndalu për skeqi. Kur ta shifsh dikon që është në rrugën e keqe, tregoj se je në rrugën e keqe, largoju dhe urdhroje për së miri ato që e sheh i cili është duke bërë keq. Wasbir ala ma asabak, dhe bë durim në jetën e kësaj bote, nga se durimi sjell vetëm selamete, sjell vetëm zgjidhje me çfarë të godet në jetën e kësaj bote, në shëndet, në pasuri, në vlad, në sfidat e ndryshme cilat i ka njeriu në jetën e kësaj bote, ti duhesh me bo durim dhe sabër, nga se kjo është temeli i çdo gjëje. Pastaj, dashur vëllezër besimtar, këto këshilla sot i nevojitën çdo të riu dhe të reje, çdo djali dhe vajzës, nga se këto këshilla po mungojnë sot në ambientet familjare, në ambientet mësimore, në shkollat i mungojnë, andaj nëse ne për një të nesër më të mirë,
domi që të kemi babalar në këtë vend, nëna të vyshëm, të sukseshëm, nëse domi që të kemi mjek, lider, njerës cilët na udhëheqin, nëse domi me qenë me pasë mësus të mirë, hoxhallar të mirë, duhet pa tjetër këto këshilla të ngulitën dhe të ipën si modele fëmijëve tanë. Andaj, nëse ne anashkalohemi këtë, nëse ne i marmi në përkom këto këshilla, që Allahu Dhul Gjelal ne i mësëj, atëherë një ditë ne mos ta qërtohemi askën përveç vetës. Andaj, një ditë do të vinë ndoshta se ne nuk duhet t'ja lëmë fajin dikujt tjetër, ndështimet tona qysh po ndodhin sot, por vetëm vetës sonë, dhe pasojnë këshilla tjera që jep model pastaj Lukmani i urt të birit të ti dhe ja skicon rrugën se si duhesh të sillesh me njerëz në jetën e kësaj bote, si duhesh të flasësh me njerëz në jetën e kësaj bote, dhe i thot: o birim, mos i trajton njerëzit me nënçmim, mos u mundo që ti nënçmojsh të tjerët, edhe nëse je më i dishëm, edhe nëse je më i pasër, edhe nëse ki rroba më të mira, edhe nëse ki impozit në jetën e kësaj bote, kur mos i nënçmo njerëz. Dhe mos ec në tokë me mendje madhësi, mos e qo kokën lartë, nga se Allahu Dhul Gjelal nuk i dam mendje mdhajt. Dhe këshilla e fundit që e birit vetë, thot: ec me kujdes dhe përmbaju kur të falsh. Përmbaju kur të falsh, fal me Zotul, nga se zëri më i urrejtur që është në këtë dunja, është zëri i gomarit. Që e jep këtë këshillë të fundit, për mi tregu të birit e ti se në jetën e kësaj botës duhesh me ditë se si po flet, duhesh me ditë se sa duhesh me ngrit zonin pa marë parasysh se cilin njeri e ke për para, qofte dhe fëmijën tënd, nëse e ke për para duhesh të dish se si të komunikosh me atë, nga se ngritja e zonit lartë çdo herë nëse bëhet cilësi e jotja, dihet kjo se nuk është cilësi e njerit, por është cilësi e një kafshe, e ju e dini se çfarë do thotë shkakton zëri i magarit nëse njeriu qëndron afër. Dhe një ngjarje shumë interesante, ndoshta do të jetë në kujtimet tona që të jetë një mesazh për jetën tonë, se evlatët tonë çdo herë duhet mi alon në kujdesin Allahu Dhul Gjelal. Duhet çdo herë me bo lutje të imadhi Zot dhe me lutë Allahu Dhul Gjelal se o Zot, pilomin në kujdesin tonë dhe ashtu qysh na i ke falë runan nga devijimet e kësaj bote, nga devijimet e djallit dhe njerëzve cilët mundohen çdo ditë mi largu tri dhe trejat për rrugës tonde. Tregohet se ka arë një burë një ditë tek Omeri radiallahu anhu me djallin e ti përdore. Dhe kur e shoh Omeri këtë pamje, babe, birë, qaq kam përngjasu njënin me tjetrin, që ditët Omeri dhe i thot: Wallahi, kur njëtën tem nuk kam pa që biri mi përngja babës kaq shumë si kur juve sot që pjusha. Andaj, ky burë që vjen dhe i thot Omerit, do t'kishe që ditur edhe ma shumë, do t'ishte ma interesant për ty si kur ta dishe se qysh ka lind ky fëmi. Atëherë tregohet se Omer radiallahu anhu, halife pris i muslimanve, ka qenë çdo herë kureshtar i etur për me ndëgju ngjarje interesante që i ka ndodh njerëzve. Atëherë se ka pas pozitën e ndron ullët ma mirë, i thot: ullu dhe tregom se çka ka qenë halli i këti fëmijo. Thot: o halife i muslimanve, kom dashtë me utu në një dhëtim. Thot: edhe atë ditë kur kom dashtë me jakthy shpinën familjes, thot, ka dalë gruja të dera dhe më ka thonë: ku po shkon, qysh po na lën këtë gjendje, a e di që unë jam shtatzan dhe qysh po na lën kështu? Atëherë thot kom marrë dorën time dhe kom vendosë mbi barkun e saj dhe kom thonë: o Zot, ti je kujdestari më i mirë i kësaj foshnjës, i këti evladi që unë e pres, andaj ruje, o Zot. Dhe i thot Omerit radiallahu anhu: e unë a dit harova me thonë: o Zot, ti e kujdestar dhe i familjes time dhe i grus tim. Dhe thot kështu ja ktheva shpinën familjes, shkoha dhe pas ca kohë kur thot u ktheva në shpe, thot e gjeta derën mbyll, dera i shkon mshel. Atër thot më kanë arë tafërmit e me dhe më kanë lajmru që gruja të ka vdek. Thot nuk dita që ka me thonë pas tash inna lillah
وَإِنَّا إِلَيْهِ رَجِعُونَ. Në të Allahu të jemi dhe të ajë do të këthejme. Atë natë thët tafërmit e me kam përgadi darkë për mu. Kure na ullë thët në sofer, thët kum pa një tëmë që po delë prej varezave. Kam qenë varezat afer, thët dhe i kum py tafërmit e me, pse kjo tëmë po delë pi varev. Thët vëllahi, pi aditit që kemi voroz gruën tënde, që kjo tëmë delë prej varit gruës tënde. Atër këj person, këj burë, thot, vëllahi për gruën tem nuk di diçka keq. Ka qenë gruë e cila e ka falë namazin, ka gjëru Ramazanin, nuk i ka bo kujt keq. Andaj, thot, vëllahi nuk lejoj që dikush me marë për goj, gruën time dhe me mëndu sa e ka qenë një njeri keq, e që në, edhe në këtë dunja, njerëzit për jamunësën zoti me pa dinimin, dhe thot, ju mnis drejt varëv, kur kum shku të varë i saj, thot, kan ardhë ta fërmit e me, thot e kum hap varin o prisi muslimanve, thot edhe kum pa gruin teme të vdekur, që shreni vdekurin var, ndërsa te kam të saj e kum pa këtë djallë sot që une kam përdore. Dhe në atë moment, thot une e kum një za duke më thirë, o ti që ja ke lone manet, Allahu Dhul Gjelal, këtë vlad, thot mere vladin tëndë, se Allahu është kujdes për ta. Kanë thonë djetartë, se si kur kënë burt kishtë thonë që o zëtë, pelo dhe familjen, gruën time, se ti e kujdisari më i mirë që kujdesish për ta, kanë thonë djetarë se Allahu Dhul Gjelal me kaderin e ti, caktimin e ti, do të bënd të që dhe kjo gru, të i e gjallë dhe ta gjenë. Atëherë, lutjet e fundit, për këtë hutbe do t'jenë, o Allahu Zoti ynë, ti kujdisari më i mirë, runa e vlatë tanë nga devijimet e djallit dhe njerëzve, o Allah, o Zoti ynë, ti e kujdisari më i mirë i fesë, runa fejën tonë dhe i radit që takohemi ty, kësh gjithaja që kemë përgadit sot për ju, kërkoj falje tek Allahu Dhul Gjelal për gjunahat e mija dhe gjunahat tuaja, kërkon edhe jo, se Allah është falës i madhë.